Shumë shekuj më parë, në qendrën e Prizrenit, aty ku aso kohë zhvillohej një jetë në nësundimin Osman, Gazi Mehmet Pasha ngriti themelet e një ndërtese që do të shërbente si banjë publike, në popull i njohur si hamam. Hamami Gazi Mehmet Pashas është njëra ndër ndërtesat e shumëta interesante e karakteristike të periudhës Osmane në Prizren. Të veçantë këtë hamam, përveç jetë gjatësisë të ti shumë shekullore, e bën edhe stili i ndërtimit. Se cila tulle këti hamami ndërthur në vete stile të ndryshme arkitekturore. Samir Hoxha, drejtor në qendrën rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren, shpjegon rëndësinë e këti hamami. Hamami Gazi Mehmet Pashës është një nga monumenteve të periudhës së hershme otomane, në të cilën në vetvete gërshëton arkitekturën orientale dhe atë lokale të shtetit të Prizrenit, dhe si i tillë është një prej aseteve të çmuara të trashëgimisë kulturore në Prizren dhe jo vetëm. Si monument i kësaj kategorie, Hamami Gazi Mehmet Pashës është i njohur jo vetëm në Prizren dhe Kosovë, mirë po edhe në Ballkan dhe në Evropën juglindore për tipologjinë dhe stilin e ndërtimit që ka. Tulla e gurtë të ndryshëm u përdorën për të ndërtuar muret 90 cm të trasha të hamamit, e kupolat e pullazit vetëm sa i ashtojnë hijeshin kësaj ndërtese. Ky monument shumë shekullor është pjesë e ansamblit arkitektonik të themeluar nga Gazi Mehmet Pasha, ku gjenden Xhamia Bajraklis, Shkolla e Mesme Medreseja, Shkolla Fillore Mejtepi, Biblioteka dhe Tyrbja. Veron Tara, arkitekt dhe antar i Këshillit të Trashëgimisë Kulturore në Prizren, shpjegon në detaje anën arkitekturore dhe atë historike të hamamit të Gazi Mehmet Pashas. Hamami ka fillu si, më thëmë, si ide, po si nevoj e punëtorëve të ndërtimit të xhamisë Gazi Mehmet Pashës, ku adaj, dhe më thëmë, ka pas bisedë me punëtorë që punëtorë nuk pëllerë me shku në shpe, pa u pastru, që në gjuhën Osmani ka thënë gjinip, edhe me shku të pastër të shpia. Edhe aty ka një nevoja për më ndërtu hamami i Gazi Mehmet Pashës. Hamami Gazi Mehmet Pashës është ndërtu në tas shekullit 15 vjet, gjatë fillimit të administrimit Osman, gjatë viteve 1563-74, ku sigurisht prej pashaut të Sandrakbejit të Shkodrës. Një banjë publike si ajo e Gazi Mehmet Pashas si pastarës është e rallë në Ballkan, pasi është përdorur nga të dy gjinit. Hamami është një ndër të rallët në Ballkan, sepse është hamam çifte, që i thojmë na, po hamam për dy gjinit që janë përdorë dy gjinit në të njëjtën kohë. Do të thonë kanë pas hapësira ndame ku edhe gratët dhe burrat kanë pas hapësira të veta private, ku nuk kanë pas kontakt me njëri tjetrin. Hamami është ndërtu për nevoja të ndryshme, që e para ka qenë apo primarja banje publike për ndryshe hamami, për nevoja të pastrimit të qytetarëve. Veroni jep detaje edhe për ndarjen e ambienteve brenda hamamit e gjithashtu edhe për kupolat mbi tambure prej të cilave dhe për të ndrita. Hamami si të rësi ka disa pjesë kryesore, kemi pjesën e ftoft, pjesën e ngroft, pjesën që në gjuhën osmane të taralëk apo pjesën që ndahat ambientin nxehtë prej ftoftit dhe pjesën e nxehtë apo pjesën ku është kaldaja apo në gjuhën osmane e kanë thënë që henë në lëk. Mi dy hapësirat e ftofta të hamamit të meshkujve dhe të femrave janë kupolat më të mdaja që janë ndërtume mbi tambure. Më thënë, pjesë tjera, pjesë të ngrohta dhe nxehta janë ndërtume mbi qemer apo muret, do të thonë muret të gjana, deri në 90 apo 90 cm apo 1 m. Funksioni për të cilën edhe është ndërtuar ky hamam e që është pastrimi, ka kohë që është ndërprer. Tutja arkitekti Tara jep edhe disa detaje për hapësirat brenda hamamit. Këtu momentalisht jemi në hapsirën e grave, ta që i ashtu, ku ka qenë pjesë pak ma e vogël se hapsira e burave. Në hapsirën e grave nuk e kemi platon për djërstitje, ajo existon vetëm në pjesën e burave, po e existon domat private që janë shfrytzu për djërstitje apo edhe për larje. Mund të them që në hapsirën e burave është edhe shadërvani, që ka domethënë është nevojit për ujë, po edhe në atë korritën e shadërvanit janë shfrytzu edhe për ftohjen e pemve ndryshme si shalqini apo pjetre. Për sistemin e ndjehjes me thonë që e ka sistemin hypokaust, që është një sistem shumë karakteristik se djari, domethënë
ndizet jashtë në Kaldaj, ku përmbije ka dhe rezervuarin e ujit, edhe ovulli që del prej Gjehenem Llokut tash apo Kaldajës, hyn përmes tokës, toka është ngritur deri diku në 1 metër, edhe e ngrohet gjithë hamamin. Po ashtu i shohim edhe nëpër murë kemi gypa, të cilët kalon po ashtu ovulli edhe shfrytëzohet për hapësirën e nxehtë të hamamit apo për djersitje. Veroni na tregoi se ky hamam nuk është i vetmi në Prizren. Ekziston edhe ai i Shemseddin Ahmed Beut, por jo të gjithë din për të. Tashmë ka kohë që hapësirat e mure të këtij hamami gërshëtojnë vete vetëm nostalgji, histori e rrëfime të ndryshme. Ato janë dëshmi e një periudhe antike osmane të zhvilluar mu në qendrën e Prizrenit. Mbi themelet e këtij hamami që të se shpushon pluri i cili shprishet vetëm nga ekspozitat kulturore që rallëherë mbahen aty.